Mirë pra, tëftuarit speciale kanë dhënë emrin tuaj, të cilin ma dorëzuan mua dhe unë e kam këtu, dhe tashi vjen dhe një moment shumë interesant, që është momenti ku juve vetë, a, goca, juve vetë do të provoni, do të shioni nga pak të gjitha tavat e njëra tjetrës, dhe në fund, vini, që do bëjnë, gocat? Në fund do t'japin tre emra, do t'jepni tre emrat e atyre gjysheve ose kolegeve tue, dhe cilët kanë gatuar më mirë. Gjithse cila ka përball tavën e vet, që unë me vinin do t'ju ndihmojmë, ne do të rrotullojmë tavolinën dhe nga tava e vet, gjithse kush do ketë shansin të provoj tavën e kolegës së vet. Po, fillojmë? Fillojmë. Fillojmë. Doj herë me atë. Në të vërtetë është çike e vështirë, sepse nuk e di se s'njemi dhe shumë dhe mund të ketë mbetje qefi, kurse unë brënda vetës u kam thënë shoqeve që nuk duhet të ketë mbetje qefi, se thunë në simi të specializuar për guzhinë, po edhe s'mund të konkurojmë dhe të ne jemi asë. Këtu shpresa, je ke peshku. Sa ha peshku, atëherë ha pak sallat dhe prit rradhën shpresa. Ha pak sallat. Është pak i vështirë, për arsye sepse në përgjithësi që shikojmë të gjitha gatujnë shumë mirë, dhe të japësh njerës nga gjyshet me të i përpik të duket ma e pa vendosën nga njerë jo. Unë jam kurioze të i provoj të gjitha tavat. Pastaj normal që se cila ka dhënë më të mirën, besoj se do më pëlqejnë ato që kanë për shoqet. Apo se shijojmë ne këtu papu. Që ti tava e kosit. Ne dumë një katër copa bukë të shijojmë të. Si të duket gjyshe lulla, tava me preshe dhe me gjyshe? Shumë mirë, mua më pëlqen preshe se shumë i ombë, që edhe unë e hapë preshe në shumë. Këpo gjyshe, provove pa gjyshe. Jo dhe limon ti. Jo dhe jo është. Që do votojmë tani për njëra tjetër, më duket shumë gjë mirë, shumë gjë arsyeshme, sepse do themi për njëra tjetërën se sa vlenë, të gjitha në gatuaj mirë, po. Do ketë edhe në një që do jetë pak më lartë se tjetëra, rëndaj është edhe gara që kemi. Kanë gatu me paraqitje, me cilësi, me të gjitha. Të gjithave do na vi radha të votojmë njëra tjetrën pa tjetër në gjithë trojavë që kemi. Po, sigurisht. Po sot përshihet e mia është Lula, Lefteria dhe Meleqa. Meleqa. Nuk e prisha nga shpresa. Nuk e di se gjithë kohës më ka pyetur për atë që unë do bëja, më tha do bëj dhe unë, që nga shumë e mirë, po si duket kishe më të mirë se imja dhe ajo s'mund të bënde 4, votoj për 3. Spiridhula apo gjyshe lula, mendimi jotë, kush është? Unë i provova të gjitha, më pëlqyen, po më vjen keq që është në radhë tani dhe mua shpresa, Lefteria dhe Luiza, dhe gjela Luizës. Të di, në të mua, kjo me klitharaqe e lullës më pëlqeu. Ajo tava e krapit, e utës, më pëlqeu shumë. Këta biftekët që kështë bërë shpresa me tërmëndë, më duken shumë të goditu. Thash më bjetë, ufte të tjerë kam për të thanë, po të shi... Êshtë për të gjithë anë shumë e vështirë këj moment, me gjithë ata, unë propozoj shpresën, Lefterin edhe Luizën. Ok, shpresën, Lefterin edhe Luizën. E ka radhën... Gjyshe Bizelja. Gjyshe Bizelja. Jo Bizelja. Biseria. Po bëj shaka unë. Jo, shaka, votoj Lulin për shkak se më pëlqen këto. Votoj atë Teutën. Teutën e Shkodrës. Zonjën Vushën. Vushën. Zonjën. Domethënë Vushën, Teutën dhe Luljetën. Se më pëlqen. Gjyshe Luljeta? Luljeta voton Teutën se tash më pëlqen shumë krapi. Krapi. Mhm. Votoj Biserën se më pëlqeu shumë ajo. Se si kësha provua së tërë. Se së përja të temi. Edhe treta tani edhe Vushëm. Ma përqe shumë krapi dhe... Teuta? Teuta. Lula. Lula. Edhe... Meleqa. Meleqa. Shumë. Më përqe dhe të tjera shumë, po tre emre duheshin. Shumë. Tre emre dhash. Nga votimi që u bë, ato janë... E kanë kryuar shoqërinë edhe...
votojnë ato që i duave, se ati kishe që nuk e provuan mishin e derit, e të thanë që e përqeve. Do t'i bie shkurt, të gjithë janë gatuar me shumë mirë, që të lajnë një mres, në është ashtë hera parë që kërkojnë, sepse jemi nga krahinat të nërishme. Me përqen Riza, me përqen Bushe, ashtë një gatimi rralë. Tek biseria mu me përqen shumë pjata. Cidvara. Shumë mirë. Nuk e di emrin. Cidvara quhet, ta them unë. Nuk e di emrin. Të gjitha më përqyen. Teuta është e para, më përqen Krapi. Është Luljeta dhe Biseria. Okej, okay, këto janë votimet përfundimtare. Mua më shpëtoi pak filli, po un jam i sigurt që gjyshet në ato të veten i kanë bërë llogaritë dhe e ndin tash më fitusen se kush është, sepse shumë të vëmendshme, vëmendshme i vura re domethënë. Ishin një moment ishin më duket se po na numërojnë, ëh? Gjyshe shpresës që është fiksuar me salcën e kosit, domethënë do ta provoj ose ska. Do ta haj se zbën. Atëre le të mbledhim votimet. Mbledhim votimet dhe do të vim pas pak në një konkluzion. Po. E pashë se kishin shumë vështirësi të gjitha shoqet me njëra tjetrën, sepse gatimet ishin të re, të ndryshme dhe të mira. Okej, okay, atëherë mbasi mblodhëm pikët që ju vetë i dhatë për njëra tjetrën, ne edhe bëmë për llogaritjen dhe për llogaritja e votave që ju i keni dhënë gjithë secila për jush njëra tjetrës, është kjo. Unë do e filloj nga fundi, por nga rritur pastaj tek nga pikët më minimale. Atëherë, Luljeta dhe Meleqja janë votuar me nga 2 vota, Biseria me 3 vota, Visha me 3 vota, Liza me 3 vota, Shpresa me 3 vota, Lula me 3 vota, Lefteria me 3 vota dhe Teuta me 5 vota. Kështu që Teuta e meriton Teuta që ka marrë 5 vota, pra brenda për brenda shoqeve, brenda për brenda kolegeve, gjysheve tona, Teuta ka marrë me unanimitet 5 vota. Pra ka me Krapin e Shkodrës, do të thonë Krapi i Shkodrës është pëlqyer shumë nga gjyshet. Ka marrë më shumë se të gjitha shoqet. Përfitoren njihesha mirë, përfitoren. Dëshiroja që të gjitha emrat të ishin fitues, po kështu është rregulli, është loja. Unë ndërkohë në xhep kam emrin të cilin ma kanë dhënë të ftuarit dhe vota të cilën të ftuarit ma kanë dhënë për juve ka vlerën e 2 pikave. Pra, secilës prej jush, pikëve të secilës prej jush, nëse është emri i njërës prej jush këtu, do t'i shtojmë edhe 2 pikë të tjera. Dhe emrin që mua më kanë dhënë të ftuarit special, që si pas tyre kishte bërë pjatën më të mirë, është Lefteria. E gëzuar, ndihem përfitore. Faleminderit shoqeve që më votuan, faleminderit edhe të ftuarve që kishin ardhur që më dhanë votën e tyre. Lefteria ishte me lagrën arme. Lefteria ishte me 3 pikë. Lefteria ishte me 3 pikë. Atëherë Lefteria shtojnë dhe edhe 2 pikët nga të ftuarit special. Ej, interesante. Kemi barazim. Kemi dy gjyshe, dy gjyshe fituese këtë natë. Dy gjyshe me nga 5 pikë, që ishte gjyshe Teuta. Po, dhe gjyshe Lefteria. Vota, me gjyshe Lefteria me 3 vota nga shoqet dhe 2 pikë nga të ftuari special. Okej. Okay. Më mirë se kaq, nuk mund të shkonte. E filluam dhe natën e parë me 2 fituese. Natën me 2 fituese. Të gjitha gratë gatujnë shumë mirë, të gjitha janë për çmimet para, të gjitha janë për të fituar, po besoj kjo punë do bëhet me radhë. Kjo ishte nata për sot, ishte vërtet një kënaqësi, ishte një natë me shumë emocione, edhe me shumë të ftuar, siç e pam. Gzim, do të thuash edhe ti batutën e fundit përpara se ta mbyllim. Unë ndjehem shumë mirë që gjyshet përfaqësuan krahinat nga vinë, nga tradita që vinë, gatimet janë shumë të mira, megjithatë kjo është një pjesë që ju e patë vetë sa bukur shkojnë votimet, uroj që gjërat vinë kështu dhe do të vinë akoma më emocionuese në seritë që do vijojnë, edhe ne do të jemi këtu patjetër. Patjetër, edhe ne do e presim atëre ajo që na ngelet vetëm për të thënë Romir, ëh, shef Gzimi, natën e mirë. Natën e mirë. Edhe mos harroni
Radhës tjetër në RTS 1 HD. Natë e mirë, Gjyshe. Natë e mirë, gjithë ju. Faleminderit.